Mirëmbrëma, mirë se erdhët në prezantimin e radhës, i cili dedikohet lidhës shqiptare të Prizrenit, e cila ka nisur me datë 10 qershor 1878 në qytetin e Prizrenit. Për të përkurtuar këtë datë kaq të rëndësishme të historisë së Shqipërisë dhe të shqiptarëve në përgjithësi, kemi nderin përsëri të ftuar mysafirin ton shumë të nderuar, profesorin Bujamin Salija nga Tetova. Mirëmbrëma, i nderuar Bujamin, si jeni? Mirë. Mi mbrëma dhe falënderit i nderuar Enris. Është kënaqësi që jam prezent në mesin tuaj. Falënderit edhe një herë për pranimin e ftesës, për respektin që na dhoni dhe në këtë datë kaq të shënuar, në këtë vigjilje, sepse jemi me datën 9 qershor, është nderi të flasim për këtë ditë kaq të rëndësishme. Ndoshta nëse keni një fjalë për të hapur, me shumë kënaqësi po ju dëgjojmë. Sot është edhe qershori, është një ditë e zgjimit të fund të shekullit 19 dhe është kënaqësi të flasësh për zgjimin e popullit shqiptar i cili për momentin ka nevojë për atë zgjim të lidhës shqiptare të Prizrenit. Por më shumë do të ndajemi në pjesën tjetër. Shumë faleminderit. Patjetër, patjetër. Të flasësh për lidhën shqiptare të Prizrenit është të marrësh përsi për një bartë të rëndë, të flasësh për një eveniment shumë dimensional, i cili në të vërtet nuk është shumë larkë nesh në kohë, një shekull e 23 vite në ndajnë, pra 123 vite në ndajnë, por në këto 123 vite ka ndodhur me miliona ngjarje, të cilat e nuk i dim, dhe qëllimi i prezantimit sotshëm është të mundohemi të kuptojmë më mirë dinamikat e lidhës shqiptare së Prizrenit për të kuptuar atë çfarë ka pasuar dhe për të kuptuar më tepër të tashmen tonë, sepse tashmja jonë është shumë e lidhur me të shkuarën tonë, të cilën për fat keq historia më tonë për shumë arsye politike, konjunkturale nuk na e kanë thënë siç duhet dhe për fat keq akoma historia dhe mbi të gjitha historiografia shqiptare mbahet pengë një mendësie që unë do ta quaj më tepër mendësi komuniste, sesa një mendësi të themi e mirëfillt shkencore siç ndodh për shkak këtu në Francë, në vendin ku jetoj, ku ka debatet mirëfyta, konstruktive nga historian për temat të caktuar të historisë. Sonë dhe bashkë do përpiqemi bashkë një bisadimi modest, besoj, të japim argumenta dhe fakte historike për të kuptuar më mirë lidhen e Prizrenit. Fjala është për ju, mund të ndani ekranin dhe mund të fillim me fillimin e prezantimit. Faleminderit. Ju faleminderit shumë, ndërruar. Përshëndetje dhe mi mbrëma. I falënderoj të gjithë ata që na ndjekin. Falënderit edhe ju si moderator që më dha mundësia që të flas i pari. Është kënaqësi dhe privilegj të flas sepse jam më i ri nga ju dhe nga të gjithë ata që na ndiqin. Por do përpiqem në disa pjesë të ndaj se si e kam kuptuar unë lidhjen shqiptare të Prizrenit apo realisht si është lidhja Prizrenit e sakt në për periudha kohore historike, se si është transmetuar dhe se si është sqaruar në për shkollat tona, apo në për akademi, apo seminaret ndryshme. Unë kam ndarë në disa pjesë, duke bërë atë hyrjen, hyrja të cilën është shumë e rëndësishme për mua, kjo pjesë, një nga lidhjet më e gjatë ishte lidhja shqiptare Prizrenit, në disa raste e njërë si lidhja shqiptare. Pra në dy emra njëtë, lidhja shqiptare Prizrenit dhe lidhja shqiptare. Ajo ndërtua pas takimit të fisnikëve vendas në 10 qershor të vitit 1878, fillimisht për të kërkuar autonomi për Shqipërinë. Megjithatë të qëllimi parësor i themelozve të saj ishte të ndalonte coptimin e Shqipërisë në Kongresin e Berlinit. Kështu që dy dokument bazë themelues të lidhjes dëshmonin besnikrin ndaj ilafetit dhe sultanit, duke ju referuar edhe shëriatit. Në vitin 1878, në përmjet Prizreni dhe qeverisë në Stambol, kishte komunikime intenzive. Mbi karakterin islam të lidhjes së Prizrenit shkruan edhe Noel Malcolm, i cili në librin Kosovë, A Short History, kujton citimet e një zyrtari britanik në Kosovë më 1878, i cili thoshte se levizja është më shumë një levizje fetare se sa sekulare dhe udhëhiqet nga muftilev
ulema dhe kadit. Jam i mendimit se tashmë është më së e qartë se porta e lartë dhe lidhja janë një mendje dhe po punojmë për të arritur një qëllim të përbashkët. Por para shumë viteve kuptova përse në libra tanë të historisë Lidhja Prizrenit ashtu si shumë pjesë të tjera të historisë sonë është trajtuar si pas mendësisë së shkollës slavo-greke dhe historianët tanë nacional-komunistë. Kanë fshirë rëndësinë që islami ka patur në historinë e ngjizjes së tyre kombëtare. Lidhja e Prizrenit, apo siç emri i saj origjinal është Prizren Itifaki, është ndryshe edhe emri dhe njihet si Lidhja Shqiptare e Prizrenit. Në librin Historia e Popullit Shqiptar, volumi 2, botuar nga Akademia Shkencave në Tiranë në 2200, në kreun 5 të titulluar Lidhja Shqiptare e Prizrenit, me autor Kristof Rashërin, Lidhja propotetizohet si një organizat laike dhe islamofobike. Gjithë të cilën e mësojnë studentët tanë në studime diplomike, bile disa edhe master bëjnë në këtë drejtim, bile edhe në shkollat fillore dhe të mesme dhe unë ku veproj pikërisht edhe kjo ligjërohet. Falë Zotit, unë nuk e ligjëroj këtë pjesë. Historianët e apo studiosit kanë folur për Lidhjen e Prizrenit, por shumë rrallë apo fare hiç. Nuk e kanë përmendur kontributin e Bashkisë Islame në këtë projekt të rëndësishëm kombëtar e adetar. Ndërsa dihet se Bashkësia Islame me ulemat ka qenë ideatore, organizatore e nikoqire e Lidhjes së Prizrenit, sidomos në fazën themeltare të saj. Kompleksi Gazi Mehmet Pashës në tërësinë e tij ka shërbyer për nevojat e lidhjes dhe seli e lidhjes. E që dhe të thotë se një koqiri lidhjes së Prizrenit ka qenë Bashkësia Islame, e cila është kujdesur për banim, ushqim, organizim e aspektet të tjera logistike. Ndërsa në xhami që sot njihet si xhami e Gazi Mehmet Pashës apo xhamia e Beraklis, ku vendi i lidhjes së Prizrenit i ka zhvilluar punimet prej datës 10 qershor deri më datë 18 qershor të vitit 1878. Në qoftë se jeni dakord, mund ta marr pak fjalën dhe ta bëjmë në formë bashkëbisedimi. Sigurisht urdhroni. Dhe të ndaj edhe pak të puni modest. Sigurisht. Çfarë menduar don? Sigurisht urdhnoni i nderuar. E shikoni ekranin tim tani? Për momentin jo ende. Po tani? Tashi është duke u hapur. Tani po. Ajo që duhet thoja fillimisht është fakti që ekziston një foto që shpeshherë edhe në rrjetet sociale prezentohet si foto e Lidhjes Shqiptare të Prizrenit, është kjo foto, nuk e di a shihni këtë foto. Po. Kjo foto në të vërtetë është foto e Lidhjes së dytë të Prizrenit, pra në vitin 1943. Në dritar është duke folur njerëzve Bedri Pejani, i cili ka lindur mbas Lidhjes Shqiptare të Prizrenit, domethënë nuk ka asnjë lidhje. Sigurisht është i njëjti hapësir, por nuk është Lidhja Shqiptare të Prizrenit e 1878-s. Objekt në fjalë mund ta shohim në këtë foton tjetër. Ka qenë pjesë, siç e tha dhe ju, e kompleksit të xhamisë së Baraklis, e cila për fat keq është bombarduar nga ndjekur nga ushtria serbe në kohën e luftës në Kosovë në 1999. Shiqur Zoti është ngritur përsëri dhe është një objekt i mrekullueshëm. Ai ka shërbyer kryesisht si dershane, pra mësimi i dersit të Kuranit, të cilin e bënte vetë drejtori i medreses ose ulemat e medreses. Siç e tha dhe ju profesor Bujanini, ku vendimi ose bashkëbisedimet që kanë zgjatur disa ditë nuk mund të mbaheshin në një objekt kaq të vogël i cili nuk mban më tepër se 20 persona nga brenda për ato që kanë vizituar. Ndërkohë që dihet që delegatët kanë qenë mbi 100 ca delegat. Pra, ku vendimet janë mbajtur kryesisht në xhamin e Baraklis, siç e tregon kjo gravurë e cila është i vetmi dokument të paktën besoj autentik, edhe pse nuk është një foto, sigurisht është një gravurë.
por është bërë nga një person shumë i rëndësishëm për historinë e Shqipërisë, të cilën ne pak e njohim, sepse siç e thash në fillim, ne njohim më tepër burimet për fat keq komuniste të historisë. Ky artist quhet Richard Caton Woodville, i cili ka publikuar në gazetat e kohës disa gravura me tematika nga Shqipëria dhe nga trojet shqiptare e kohës. Një nga këto është dhe pjesa nga kuvendimet e ligës në xhamin e Barakris, i cili ka paraqitur një ulema duke folur me përfaqësuesit e ligës dhe përballë tij duket mihrabi i xhamisë së Barakris. Shive dhe forma se si të gjithë janë ulur këmbëkrysh dhe e shohin domethënë me shumë kurioze dhe është e tamam ai si ideja që është shuajtur në odat e burrave akoma sot në Kosovë kryesisht, po në Maqedoni dhe në veri të Shqipërisë, muhabeti ose zakoni i konakut, zakoni i mikpritjes, zakoni i bisedës dhe muhabetit. Pra bisedës, si më thënë, të qiltër, ku çdo njëri e dëgjon tjetrin me respekt. E kjo ka qenë baza e lidhjes në anën të themin e bisedave ose kuvendimeve, sepse sigurisht që duke qenë se kanë qenë disa delegat nga shumë troje shqiptare, ka pasur shumë diskutime, ka pasur shumë debatime, ka pasur pika ku nuk kanë qenë dakord, por fakti që kanë qenë në nëmbrethën ose në suazën e xhamis dhe të kompleksit islamik për te xhamis, sepse janë bajtu kuvendime dhe në ambjentet asaj që sot quhet muzeu, i cila ka qenë medreseja dikurshme, tregon që ka pasur një etik, ka pasur një edep që themi ne, e cila ka qenë pjesa kryesore me cilën e marr vesh njerëz shumë të ndryshëm, që vinin nga karina të ndryshme. Për ta kuptuar lidhjen e shqiptarëve të Prizrenit, duhet të kuptuar dokumentat të cilat disponojnë. Dokumenti bazë është dokumenti që quhet Karanameja, e cila është një fjalë, në të vërtetë nuk është fjalë shqipe, është fjalë persishte, karar. Karar përdoren edhe në Shqip, po jap karar ose po vendos, ose po jap një stabilitet. Dhe name, domethënë, po jap shkojnë ose po jap fjalë. Pra është një form dekreti i komitetit të Prizrenit për mbrojtjen kombëtare, siç e tha dhe u profesor Bjarmini, qëllimi kryesor ose qëllimi parësor është që të mbrohen trojet shqiptare, të cilat de jure ishin troje osmane, sigurisht, sepse Shqipëria nuk ekzistonte juridikisht si shtet, por de facto banoheshin në pjesë më të madhe nga popullsia autoktone etnike shqiptare. Komiteti i cili lind për mbrojtjen e këtyre trojeve përbohet nga 47 përfaqësues nga rrethet e Prizrenit, Gjakovës, Pejës, Gucis, Jeni Pazarit ose ai që njihet sot Novi Pazari në aktualisht në Serbi, Sjenicës në Maltezi, Plevnës në Maltezi, Mitrovicës, Vushtrisë, Prishtinës, Gjilanit, Shkupit, Tetovës, Kërçovës, Gostivarit, Dibër dhe Peshkopis. Sepse këto janë trojet ku ushtritë serbe respektivisht malazeze po dhe bulgare donin t'ja merrnin perandorisë osmane. Në këtë asamble kishte edhe delegat nga Bosnia dhe Hercegovina. Do ta shohim pak më vonë lidhje me Bosnjën e Hercegovinën, si dhe Mytesarifi, pra Sanxhakbeu i Sanxhakut të Prizrenit, ishte përfaqësues i autoriteteve osmane. Karnameja në fjalë është sigurisht në gjuhën turke, dhe siç e tham do të thotë dekret ose vendim i miratuar nga qeveria osmane, e cila në të vërtetë dhe vetë Sultan Abdul Hamidi, siç e përmendët, do ta përmend më vonë, ka plotësisht interes që shqiptarët të mblidhen për të mbrojtur jo vetëm trojet e veta, por për të mbrojtur trojet e perandorisë. Duke qenë se vetë perandoria osmane është në luftë me Rusinë dhe në të vërtetë po e humb luftën dhe është në disfavor ushtarak dhe numerik. Dhe për ta mbyllur dhe për t'ia lënë juve fjalën, vetë vula e lidhës shqiptare të Prizrenit, domethënë duket as i qartë kur themi ne që është me gërma arabe dhe është shkuar në gjuhën osmane. Pra për të kuptuar lidhjen shqiptare të Prizrenit duhet të kuptojmë kohën ku është bërë. Shqipëria pjesë e perandorisë osmane, perandoria osmane e cila është të themi në fazën e saj të fundit me luftra dhe ku trojet e saj në Ballkan në Rumeli janë një pjesë të pushtuar nga ushtritë ballkanike dhe një pjesë e tyre si dhe vetë qyteti Prizrenit cënohet që të pushtohet nga trojet nga ushtritë ballkanike. Fjala është për ju. Dhe mund ta vazhdojmë në formë bashkëbisedimin nëse jemi dakord. Sigurisht. Sigurisht, falënderit të nderuar. Një sekundë. Ndoshta mund të lexojmë dhe po, mbas jush, pa ju lutem. Urdhno, keni diçka të?
Ndoshta pak më vonë mund të lexojmë dhe pikat e Karnames-me që përdorëm, po mund të themi ndoshta tre pikat e para, të cilat dhe ju do t'i përmendi, po mund t'i lexoj tekstualisht. Pika e parë, lidhja është formuar me qëllim që të mos njohë asnjë qeveri tjetër përveç Perandorisë Osmane dhe të mbrojë integritetin tokësor me të gjithë mjetet. Ashtu. Dy, qëllimi ynë i lartë është të mbrojmë të drejtën e lartë madhnisë së tij të sultanit, sovranit tonë. Ne do quajmë armiq të kombit dhe atdheu të gjithë ata që kundërshtojnë dhe prishin qetësinë, ata që dobësojnë qeverinë dhe bashkëpunëtorët e tyre. Në rast se turbulluesit nuk heqin dorë, do t'i dëbëjmë jashtë shtetit. 3. Ata delegatë të krahinave të tjera që duan të hyjnë në lidhjen tonë, do i pranojmë me gëzim dhe do t'i regjistrojmë si miq të qeverisë dhe vendit. Dhe pika e fundit, për momentin, 4. Në bazë të shëriatit, do të mbrojmë jetën, pasurinë dhe nderin dhe të atyre që nuk janë muhamedan, pra musliman, por që janë besnik, tamam si për vendin tonë. Ndaj kryengritësit do t'i dënojmë si pas fajt. Faleminderit. Lëvizja apo lidhja shqiptare e Prizrenit konsiderohet një nga lidhjet më të organizuara politike gjithë kombëtare pas lidhjes dhe themelimit të kuvendit të Lezhës të marsit të vitit 1444. Lidhja shqiptare e Prizrenit na del përpara si një pikë kulminante e shpalosjes identitetit shqiptar, atij politiku ushtarak e kulturor brenda ilafetit Osman. Themi brenda ilafetit për faktin se autoritetet osmane fillimisht e lejuan, mandje e mbështetën organizimin dhe mbajtjen e saj, pavarësisht orientimit pogramor apo më mirë të themi prezencës e elementeve islame. Lidhja e Prizrenit ka pasur sfinime kombëtare dhe shqiptare. Kur e kujtojmë lidhjen, duhet të themi gjërat e vërteta, pa paragjykime, e pa ngarkesa ideologjike, duke rikoinformuar rolin e bazisë islame, e duke vlerësuar rolin e xhamis, pastaj edhe frymën islame të lidhjes. Nuk e nënvlerësojmë lidhjen nga synimet e pastërta kombëtare shqiptare. Iniciativa për lidhjen që në fillim, Sultan Abdulhamiti u shkroi një përkraje kryetarëve të muftinive si Ahmet Efendiut Kornicës, Kadiut Gjakovës, Muderisit të Prizrenit Ymer Efendiut dhe muftiut të Dibrës Janus Zudi Efendiut, dhe u dha urdhër komandantëve ushtarak në Shqipëri që të mos ta pengonin lidhjen e veprimeve të saj. Sidoqoftë, në vitin 1878 pas luftës ruso-turke, vitet 1877-1878, ilafeti Osman pësoj disfat dhe u detyrua të pranoj marveshjet politike që do të pasojnë pas kësajt. Sikur se traktati i Shën Stefanit, ashtu edhe Kongresi i Berlinit, si rjedhojet e cilave u detyrua të dorëzoj Rusis dhe aleatve të saj si përfaqe të mdha të teritorit në Rumeli apo pjesën europianet të saj. Të shqetësuar nga mundësia e pushtimit të trojeve të tyre, shqiptarët nisën të marrin masa mbrojtëse për të organizuar dhe shpëtuar sa më shumë që mundën hapësirat e tyre etnike, të cilët jetonin shikuim me rall në kuadër të ilafetit Osman. Traktati i paqes i imponuar ndërmjet perandorisë ruse dhe ilafetit Osman i shkëpuste rreth 80% të territorit që Osmanët kishin në gatishullin Ballkanik. Gjysmën e trojeve shqiptare, me nënshkrimin e traktatit të Shën Stefanit, më 3 mars viti 1878, me vendimet e Kongresit të Berlinit, më 13 qershor dhe 13 korik, ilafeti Osman përjetoj të rëndiqet të mda politike, bashkë me të edhe shqiptare që ndodheshin në përborjet e saj. Kombi shqiptar dhe trojeve të tyre etnike nuk ju dhan kur farë rëndësie prej kancelarive të fuqive të mëdha. Madje ata e kërcenoni se do të acceptoni. Thënje që ja u tribohet Otto von Bismarckut se nuk ka komb shqiptar, Shqipëria është vetëm një shprehje gjeografike e dëshmon gjendjen e shqiptarve shumë katastrofike. Në fakt, ky problem i rrotjes së tërësisë së Shqipërisë
kishte filluar në vitet e krizës lindore, të viteve 1875 dhe vitin 1878. Shqiptarve rreziku më i madh i vinte prej vendeve fqinje. Italia, Greqia, Bullgaria, në veçanti nga Serbia dhe Malizia. Këtu poeti i madh, prifti i lartë katolik franciskan Gjergj Fishta, duke e parë rrezikun nga fqinje te kryevepra e tij lauta e malësisë, u drejtoi shqiptarëve në atë periudhë të vështirë për shqiptarët dhe trojtë e tyre sultanin apo osmanët si i shikonte si shpëtimtar dhe si një faktor i bashkimit kombëtar përballë fqinjve serbo-malezes, ku një nga pjesët të cilat ai thotë na sot shkjauc mund t'i bëjmë ballë që po do të na përpi gjallë. Prandaj them se lyp e mara që dhe sot na si përpara. Të rim njët me mbret Stambolit për me banun bal Nikolit. Pra i madhi Gjergj Fishta e ka përshkuar shumë bukur sepse shqiptarët ishin në, apo e shikinin Osmanët apo Sultanin si një përkras të vetmin të cilën e kishin dhe me çdo kush përpiqeshin të qëndronin në umbrellën e Osmanëve edhe të njëjtën kohë t'i bënin ballë Nikolit. Vendimet e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Pak a shumë folët i maherët, po unë do përpiqem vetëm dy pika të rëndësishme do t'i përmendi. Në një, lidhja jonë është formuar me qëllim që të mos një asnjë qeveri tjetër përveç Xhilafetit Osman dhe të mbroj integritetin tokësor me të gjitha mjetet. Në dy, duke patur parasysh gjendjen e Ballkanit, nuk do të pranojnë në asnjë mënyrë fuqitë huaja në tokën tonë. Ne do të njohim në nuk do të njohim në asnjë mënyrë Bullgarinë dhe as duam t'ia dëgjojmë emrin. Edhe Serbia në rast se nuk ne dorëzon tokat me të mirë që na ka marrë, do të dërgojmë kundër saj një fuqi që do t'ja marrim me pushkë. Edhe kundër Malit të Zi do të veprojmë në të njëjtën mënyrë. Ktu del në pas sepse të vetmit armiq që ishin shtetet fqinje, realisht Serbia, Malizi, Bullgaria ishin të vetmit ata të cilët kishin synime për të marrë sa më shumë toka, për të grabitur dhe për të rritur Greqinë e Madhe, Megaliden dhe të njëjtën kohë në Qertania apo Serbinë e Madhe. Dhe këtë realisht e kanë pasur në të gjitha periudhat kohore historike. Fjala për ty i nderuar Eris Vullat. Faleminderit shumë. Një ndër pikat ne qemi tek pika e vendimeve, sepse shumë herë flitet për lidhjen shqiptare të Prizrenit, ama shumë pak flitet për vendimet, pra ne flasim për një diçka pa folur për thelbin. Fakti që vendimet janë miratuar nga disa qindra delegatë nga gjitha krainat e Shqipërisë, vetëm kjo tregon ose na bën ne të mendojmë për arritjen madhështore të kësaj lidhje, e cila bëri ballë njerëz shumë të ndryshëm në vërtet, të cilët vinin nga krainat të ndryshme, por të gjithë e kishin kuptuar rrezikun e coptimeve të trurit të tyre. Dhe një ndër pikat e karanames që më duket shumë me vlerë është pika e cila thot pika 10. Asnjë vendas i kujt do krahine që do me dal nga lidhja, i çfarë do feje qoftë, nuk do të lejohet të shkojë as në Serbi as në Maltëzi. Në rast se shkon do të njihet si spion dhe do të dënohet. Dhe një pikë tjetër shumë thelbësore, pika 16. Në bazë të besës së lidhur nga burrat e patremur të Shqipërisë, Severiut, Jugut dhe Bosnjës, të atyre që kur kanë lindur nuk kanë njohur tjetër zanat por pushkën dhe që për din, devlet dhe vatan japin jetën, kanë zgjedhur Prizrenin si kryeqytet të lidhjes. Sikur e themeluam këtë lidhje dhe në të ardhmen nuk do të durojmë tiranin që do të shtypin vendet tona. Bit tan dhe bit e tyre do të jenë besnik të lidhjes dhe kush largohet nga jo do të konsiderohet si kur dikush që braktis islamin dhe do mallkohet dhe do përbuzet nga ne. Tani do të arindaj sërish ekranin për të vazhduar
prezantimin me foto dhe dokumentet që kam zgjedhur për ju. Pra, Karna Mea përfaqëson një pozicion fillestar, të mbështetur kryesisht nga pronarë dhe nga individ të lidhur me administratën osmane, e cila gjithashtu pasqyrohet në një emër të hershëm të grupit. Pra, para lidhës të Prizrenit, emri i grupit të tyre quhej Komiteti i Muslimanëve të Vërtetë. Pjesëmarrësit donin të ktheheshin në status quo para fillimit të luftës ruso-turke 77-78. Sepse qëllimi kërësor ishte mbrojtja nga rreziqet e menjëhershme. Së shpeti, ai pozicion fillestar ndryshoi rënjësisht dhe rezultoi në kërkesa për autonomi. Teksti i Karanames kishte 16 artikuj. Në thelb, teksti përmbante njoftimin se njerëzit nga Shqipëria e Veriut, Jugut dhe Bosnjës, siç e tham, janë të gatshëm të mbrojnë integritetin territorial të Perandorisë Osmane me të gjitha mjetet e mundshme, nga trupat e bulgare, serbe dhe të malit zi. Por, në të njëjtën kohë, Karna Mea shërbeu më falni, për të promovuar një agjend të re të zgjimit kombëtar shqiptar, të udhëhequr nga Abdyl Bej Frashi, i cili në një asamble të belerëve në teqen e fshatit të tij, Bektashane të qytetit në atë kohë, sigurisht Frashër, sot fshat, të miratuar nga lidha shqiptare e Prizrenit në 27 nëntor 1878. Ky vendim nuk ishte një thirrje për pavarësinë shqiptare, as edhe për autonomi brenda Perandorisë Osmane, por siç u propozuar nga Pashkovasave, një bashkim i të gjitha territoreve shqipfolës brenda një vilajeti të vetëm. Ose ajo siç quhet në gjuhën osmane, tehuiti vilajet. Të gjitha këto, si më thënë, argumenta që po japim, janë pasur edhe nga shtypi i kohës, shtypi i huaj, sigurisht, sepse shtypi evropian ishte shumë interesuar për atë çka po ndodhte në Shqipëri. Duke qenë se, siç e thatë dhe ju, fuqitë evropiane janë ato që mbështesin fuqitë ballkanike, pra kanë interesa direkte për Shqipërinë. Mos harojmë që në vitin 1878, Austro-Hungaria pushton Bosnjën. Dhe një ndër pikat e vendimeve të lidhës së Prizrenit ishte ndihma e shqiptarëve ndaj Bosnjës, gjë e cila në të vërtetë nuk u realizua për shumë arsye, por qëllimi ishte që të mbroheshin trojet osmane të bashkuara dhe të ndarë në Ballkan, siç ndodhi më vonë. Kjo gazetë franceze, L'Illustration ose Shqip Ilustrimi, tregon në korrik 1878, në fakt ka një gabim viti, që delegatët e Shkodrës janë pjesëmarrës së lidhës së Prizrenit. Gjithashtu kemi një dokument shumë më të vonshëm, një shekull mbas lidhës së Prizrenit, gazeta Dielli në Boston, e cila mbahet si gazeta më e vjetër shqiptare. Dhe ajo i bën një hon 100 vjetorit të lidhës së Prizrenit, pra në vitin 1978, dhe thot fillimisht, për lexoj vetëm vargun e parë, me admirim dhe respekt të thellë drejtoj mendimin ton ndaj kujtimit të atyre burrave të shquar që u mblodhën 100 vjet më parë në Prizren, kryeqytetin moral të Shqipërisë etnike. Pra, një shprehje shumë e bukur, kryeqytetin moral të Shqipërisë etnike. Pra, Prizreni shihet si tamam si një kryeqytet totalisht, domethënë, shqiptar, ku shqiptarët kanë të drejtën e tyre morale të kërkojnë një Shqipëri etnike, pra bashkimin e vilajeteve, siç e tham shpar. Dhe për ta mbyllur dhe me një pastaj kanë disa foto, ndoshta mund t'i... Këto janë disa foto të periudës qeshor 1878, nuk e dim cila ditë është bërë tamam, nuk dihet as vendi tamam ku janë bërë, as fotografi për fat keq, por shohim disa nga pjesëtarët e lidhës së Prizrenit, shohim Haxhizekën, shohim Ali Pashgucin, të cilët do t'i trajtojmë dhe më vonë, të cilët janë ndër delegatët kryesor, do të flasim më vonë për delegatët që morën pjesë. Tu kemi edhe një foto tjetër të kohës. Ajo që është interesante në këtë foto që të gjithë mbajnë si më thënë ato fezin ose festën që themin shqipe osmane sigurisht. Dhe një pjesë e tyre, mos thon të gjithë në foto, janë të gjithë ushtarak, të veshur me uniformën ushtarake osmane, të përzier sigurisht me elementat e kostumit shqiptar patjetër.
Këtu tjetër foto e kohës, pra qeshorit 1978-ës, kemi gjithashtu Haxhizekën dhe Ali Pash Gusinin të ulur. Mund të flasim dy fjalë për Haxhizekën, i cili është një ndër udhëheqësit e lidhës shqiptare të Prizrenit, cili vjen nga Peja. Është interesante që kur kam pasur rastin herën e parë të shkoj në Pe, kur kam shkuar në xhamin kryesor të qarshisë së Pejës, xhamia e Baraklis, mua në hyrje të xhamis, jam ndeshur me një varë monumental të Haxhizekës, të foto e kam bërë vetë, edhe më shkutuar tamam si më thënë ato mezaret ose ato tyrbet ose të varët madhështore që në gjendën në Stambol, pra një varë tipik i një udhëheqësi shqiptar në Suazën ose në kuadrin e Perandorisë Osmane, ishte diçka që vërtet më kishte lënë shumë brez. Fjalën po jep për ju dhe pastaj do të vazhdojmë më vonë me pjesëmarrësit e tjerë të lidhës shqiptare të Prizrenit, të cilët janë figura, siç e tha dhiu, shumë të nderuara, prijës dhe të anës fetare dhe të anës adhetare të mbarë trojës shqiptare. Faleminderit, i nderuar, për sqarimin tepër profesional. Faleminderit shumë për informacionet që i ndajte me ne. Lidha shqiptare Prizrenit, edhe pse nga periudha e shkurt kohore që ka vepruar, ka arrit që të sensibilizoj opinionin e gjerë kontar, e ndërkontar me çështjet shqiptare. Dhe prezentimin për e të parë me për masat ndërkontara për statutin politik dhe juridik, për kohën e cila më vonë do të shërbej edhe për arritjen e krijimit të shtetit shqiptar, në kohën dhe rrethanat e duhura historike. Si do që tjetë, lidha shqiptare Prizrenit ka rëndësi dhe vlerë historike primare në historinë tonë, pasi që aty janë vu bazamentet apo themelit të shtetit shqiptar, i cili do krijohet dhe kurorëzohet me shpallin e pavarësisë së shtetit të parë shqiptar, Shqipërisë, në vitin 1912. Elementi shqiptar ortodoks dhe katolik i ndikuar nga propaganda kishtare e diplomatike ballkanike, europiane anti-islame, në të gjitha fazet e lidhjes së Prizrenit, që ndroi bukurinë diferente, pati edhe raste të mbajtjes së qendrimit armiqësor pro-austro-hungares dhe pro-italian në veri, apo pro-grek në jug. Asnjë prif ortodoks nuk ju bashkua komiteteve të lidhjes shqiptare, asnjë kishë ortodokse nuk i hapi dyert për vëmendarinë e lidhjes shqiptare. Mirë po, pati figura katolike apo ortodokse shqiptare të cilët ishin të kiqur në lidhjen shqiptare të Prizrenit mënyrë aktive, por jo zyrtarisht kishat të cilët ishin realisht të cilët njëshin pro-greke apo pro-italiane apo pro-austro-hungareze e tjerë. As prifteria dhe paria katolike në Gegeri nuk mori pjesë në komitetet e lidhjes shqiptare. Ata ishin kompromituar para popullit shqiptar në përgjithësi me kryengritjen e mirëditës të vitit 1876, të nxitur nga Rusia me ndim të drejt për drejt të Malit të Zi, të Serbisë dhe komiteteve të Garibaldit në Itali. Nuk janë përfillur as institucionet e saj, as objektet e saj, xhamit, teqet, mejtepet, medreset, ku janë zhvilluar veprimtari të ndryshme gjatë lidhjes shqiptare të Prizrenit. Nuk janë përfillur as titujt e nderuar fetar si mufti, kadi, haxhi, muderis, hafiz, shejh, hoç, imam, mulla, dervish e tjerë. Gjithashtu nuk janë përfillur as dietarët e saj ose ulemat shqiptar. Ulemat shqiptar jo vetëm që nuk janë përfillur, por janë përbuzur, janë nënshmuar madje dhe janë akuzuar si trukoshak, turkofil, turkoman, sultanist, edhe me emrat e tjerë edhe më të pistë. E vërteta është se ulemat shqiptar ishin mendja, zemra dhe shpirti i lidhjes shqiptare të Prizrenit. Nuk janë përfillur realisht këtu i ndëruar fjala për ty është. Faleminderit. Faleminderit për këto informacione me kaq vlerë. Është shumë e nevojshme që të jemi objektiv dhe të përmendem të gjitha faktet, pak në ato që ne i njohim në mënyrë modeste. Sigurisht. Të mos kemi kompleksin që kam pasur për fat keq shumë breza pranë nesh, që gjithçka që themi që ishte fetare
nuk ishte kombëtare, përkundërzi, njerëzit më kombëtare kanë qenë njerëzit fetar historikisht. Pra do të vazhdojmë me personalitetet që kanë marrë pjesë në lidhjet shqiptare të Prizrenit dhe do të shihni rolin e tyre të jashtëzakonshëm fetar si dhe kombëtar. Vetë drejtuesi i saj ose një ndër drejtuesit, sepse do të shohim që kanë qenë disa në varësi të periudhave, është Muderizi i Prizrenit, Haxhi Ymer Efendi Prizreni, i cili ishte gjithashtu përveç se Muderiz, ishte edhe shej i tarikatit Nakshmendi Melami, i cili ndroi jetë në vitin 1887 në Ulqin dhe vari i tij ndodhet akoma dhe sot këtë ditë në Ulqin. Ai ishte një ndër vëmendarët kryesor aktiv të lidhjes së Prizrenit dhe ai që hapi dyert e kompleksit të Baraklis, ku ai ishte, si më thon, Muderiz i periudhës ku u krye lidha shqiptare të Prizrenit. Një tjetër figurë e jashtëzakonshme e një plani të parë, i cili është harruar totalisht për fatkeqësi nga historiografia shqiptare, është Shej Mustafa Tetova, ose i njohur me emrin Shej Mustafa Ruhi Efendi, i cili ka nduar jetë në Stamboll në vitin 1893. Ai ka qenë shej i tarikatit Nakshmendi dhe udhëheqës politik në Ballkan gjatë periudhës osmane dhe sigurisht një ndër pjesëmarrësit kryesor në lidhjen shqiptare të Prizrenit. Ai krijoi dhe vetë bazat e nacionalizmit shqiptar dhe prandaj u zgjodhi president i Komitetit Qendror të Lidhjes. Mbasi ndroi jetë, u varros në oborrin e mauzolumit Jahja Efendi, në parkun e famshëm të pallatit Perandorak Osman Yıldız në Stamboll. Një tjetër personalitet i jashtëzakonshëm i Lidhjes është Mehmet Paşa Derala ose Tetovari, dhe ai nga Tetova, i cili ka qenë një ushtarak dhe nënpunës i Perandorisë Osmane, si dhe pjesëmarrës dhe vrepimtar i lidhjes së Prizrenit. Dhe figura e fundit për cilën kam vendosur t'ju flas sonte, është figura e kryetarit të parë të lidhjes, i cili është Ilias Paşa Dibra, ushtarak shqiptar i Perandorisë Osmane dhe drejtues i mbledhjes së 18 qershorit 1878, ku u firmos Karanameja e lidhës shqiptare të Prizrenit. Interesante është që përveç karnames kemi dhe talimatet ose urdhëresat ushtarake, të cilat janë nënshkruar nga delegatët pjesëmarrës në lidhjen e Prizrenit. Talimatet gjithsej janë 14 pika. Unë do t'i përmend shkurtimisht sepse ato janë më tepër të themi ushtarake ose teknike si pika, por janë thelbësore për të kuptuar vendimet në të cilat të gjithë delegatët rënë dakord për lidhjen shqiptare të Prizrenit. Pika e parë, asnjë krahin nuk do të njohë ndonjë qeveri tjetër përveç asaj të Perandorisë Osmane. Pika e dytë, nëse Turqia ose Perandoria Osmane sigurisht nuk paraqitet dhe Kongresi i Berlinit nuk do të njohë të drejtat tona mbi vendet e pushtuara nga Serbia dhe Malizi, atëherë ne do të rrokim armët për t'i ripushtuar. 3. Në qoftë se fuqit tona do të mundin të çlirojnë vendet e pushtuara, atëherë do të zbatohen masat e duhura. 4. E gjithë fuqia jonë do të përbëhet prej 5 ushtrish, atyre të Shkodrës, Shkupit, Kosovës, Jeni Pazarit, pra ishë një e sot si pazari i ri, ose slavisht Novi Pazar, dhe Hercegovinës. Pra kuptohet lidha që kanë vilajetet e veriut të Shqipërisë, me vilajetet që sot ndodhen ose në Serbi, si që është pazari, ose Bosnia e Cergovina, e cilë është shteti pavarë. Ajo e Shkodrës, pra ushtria e Shkodrës, do të sulmoj malin e zi, për të rimarë shtrojët shqiptare, për të rimarë Tivarin dhe Ulqinin, Plavën dhe Gucin. Në Guci, përveç vendasve, do të dërgojnë dhe 2.000 forca nga Gjakova dhe nga Berana, e cila sot ndodhet në Malzi, dhe 1.000 nga Peja. Jeni Pazari, përveç fuqisë që do të mbaj për mbrojtjen e vendit, do të dërgojë dhe 1.000 forca në Kolashin, gjithmonë në Malin e Zi sot. Tregohet se si do të ruhet vinja në Gratsko Trebinj, pa Trebinja e cila është qyteti më jugor i Bosnjës sot. Përveç fuqisë së Hercegovinës, do të ketë dhe 1.000 bura që do të vinë, 10.000 bura më falni që do të vinë nga Sarajeva, pra nga qyteti i Bosnjës, për të mbrojtur jugun e Bosnjës, ku lidhet popullsia shqiptare me popullsin boshnjake. Fuqia e Shkupit, Kosovës dhe Jeni Pazarit do sulmoj Serbin si pas instruksioneve tona. Dhe
për të mos lexuar gjitha për mos marr kohë, në fund fare thuhet, këto vendime si politike ashtu dhe ushtarake, unë u shkuam nga përfaqësuesit e Prizrenit, Gjakovës, Pejës, Gucis, Jeni Pazarit, Sjenicës, Mitrovicës, Vuçitirën, Vushtrisë, Prishtinës, Gjilanit, Shkupit, Tetovës, Kërçovës, Gostivarit, Dibër së Madhe dhe Dibër së Vogël. Pra, të gjitha trojet, ku banën shqiptarët në majorancë, shqiptarët etnik sigurisht, të cilët rrezikohen nga pushtimi nga ushtritë malazeze, serbe dhe bullgare, të mbrojtura sigurisht nga fuqitë perëndimore evropiane, të gjithë delegatët unanimisht bien dakord për pikat që folën. Kjo tregon dhe atë që ne shqiptarët e kemi në gjak kur themi ne ose kemi zakon, që vërtet jemi popull ndoshta ku secili do të jetë i pari i vendit vet, pra secili do të jetë sultani i barakut vet, ama në momentin që rrezikohen interesat tona, në momentin që rrezikohen tërësia jonë, identiteti ynë kombëtar dhe fetar, shqiptarët vinë të bashkëpunojnë, në jo vetëm bashkëpunojnë, po të jenë dhe shembull për popujt e tjerë, sepse në të vërtetë shqiptarët, edhe pse Sultan Abdulhamidi sigurisht e përkrah lidhjen, do ta shohim më vonë që Osmanët nuk bien dakord të themi me kalimin e viteve me nacionalizmin shqiptar dhe fillojnë kryngritjet e famshme. Pra shqiptarët, edhe pse kanë të themi një përkraje në fillim të lidhjes nga porta osmane, ku e pam se vetë Sanxhakbeu i Prizrenit ishte pjesëmarrës, në të vërtetë shqiptarët detyrohen kryesisht të mbrojnë vetërorët e tyre, pra ti bëjmë ballë vetë armikut ose fqinje, sepse vetë perandori osmane nuk e ka fuqi që mund të kishte pasur vite ose shek më parë por të mbrojtur trojt në cilët ajo i administronte në Ballkan. Unë me kaq e mbarova të prezantimin tim, fjala është për ju nderuar dhe pastaj mund bëjmë një bisedë vogël për pikat që u than dhe u reflektuan. Faleminderit. Shumë faleminderit të nderuar. Është e saktë që në jetën e popujve ka disa data që janë të shenjtë realisht, që dallohen prej të tjerëve, sepse i hapin rrugë realisht një periudhë të re historie. E tillë është edhe për ne shqiptarët data që shënon lidhjen shqiptarët Prizrenit dhe Qershorit. Dhe realisht dhe Qershori do të jetë edhe një datë kombëtare, një fest kombëtare në të gjitha pjesët etnike shqiptare dhe kryesisht shtetin shqiptar, pse edhe në shtetin më të ri Kosova, pse jo dhe në Maqedoni. Mirë po, institucionet ende nuk i kanë një guxim të tillë për shkak se është piknisja jon e njohjes son, sepse realisht të ndërojmë lidhen shqiptare të Prizrenit në kupton të ndërojsh vetë vetën, sepse ne kuptojmë vetë vetën në përmjet vendimeve të cilët janë sillur, kuptojmë burërin ton realisht në përmjet lidhen shqiptare të Prizrenit, sepse njëherë shumë janë përmendur shqiptarët ishin bashkuar në shumë periudha. Jo, është hera e parë që shqiptarët bashkohen ushtarakisht, bashkohen intelektualisht, bashkohen të gjitha ideologjitë apo fetë, bashkohen në një trunk dhe kanë një armik të përbashkët. Dhe ai armik i përbashkët kryesisht është tradhtarin mes dhe armiqtë fqinë të cilët realisht ishin Serbia, Bulgaria, Malizi dhe vendet Bulgaria. Sidoqoftë, këtu u than në shumë pika u than, mirë po ajo që duhet të thuhet përfshira disa pika të cilët tham që nuk kanë qenë aktive kishat, nuk kanë qenë disa pjesë. Mirë po, nuk do të nashkalojmë peshën dhe rëndësinë e Det Gjelulit, që ka qenë një nga figurat shumë të rëndësishme dhe shumë aktive në lidhje shqiptare të Prizrenit. Por, nuk duhet të shkelet edhe mundi, djersa, buka dhe gjaku i muslimanve shqiptar të cilët kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Dhe kjo bëhet një padrejtësi të qëllimshme në periudha të ndryshme historike ku realisht muslimanë shqiptar leje që realisht nuk u japin hapësirë për të ngritur si me terme ashtu siç e meritojnë, por ata
ofendon si turkoman apo sultanist apo turkoshak. Dhe kjo bëhet me qëllim. Pika ajo që më intereson më shumë ti është përse ende duhet që të mësohet në përshkolla tonë një libër i cili është laik dhe islamofobik, ku historia e vëllimit të ditë duhet të rishqyrtohet, jo të rishqyrtohet, por të rishqyrtohen disa pika të cilat janë të rëndësishme. Dhe ne jemi këtu gati për të ndihmuar këtë pjesë me të gjitha ato mundësit tona, mirë po nuk jemi të gatshëm për të mësuar në një libër i cili na ofendon në një pjesë të rëndësishme të trungut shqiptar i cili identifikon veten me lidhen shqiptare të Prizrenit. Dhe kjo bëri që kombët të cilët ishin në Rumeli të gjejnë vetveten, të ngritën dhe të ndërtojnë shtetet e tyre të cilët vetëm se ishin ardhur në pikën kryesore për të cilën ata identifikuan se janë të Zotë për të ndërtuar një shtetë të tyre dhe janë shumë të ditur për të mbrojtur nga 5 armiq të cilët ishin vendet fqinje të cilët në çdo periudhë kohore, po të hapim arkivat, do të kemi edhe shumë mladiqa të tjerë të cilët po tani ishte një gjenocid, por të përmendim masakrat të cilët kanë bërë ata gjenocidet ndaj popullit shqiptar, besoj që nuk kanë gjirë edhe flet për të shkruar krimet që kanë bërë kundër popullit shqiptar. I ndjeri Molla Jakupi është një hoç i cili është në pjesët tona të Maqedonisë, nga Kumanova. Zoti mëshiroft, thonte, kur na ra shkau, ne e shajmë Turkun, por realisht gjithçfishta kështë thënë ndryshe. Ne jemi në një vijë të drejtë me sultanin dhe t'i bim ball Nikollës. Këtu është e kundërta, më thënë, duhet të jemi të kujdeshëm kur flasim pa argumente historike dhe pa arkiva, sepse kemi shumë punë për të bërë ne si historian që jemi dhe nuk jemi të ndërgjeshëm se çka jemi duke i ofruar brezave të ri. Dhe për lidhën shqiptarë të Prizrenit të shkruar shumë, por nuk është shkruar sinqerisht ashtu si që meriton. E vërtet se është ka pasur ideologjin kombëtare, por ka pasur frimën e saj edhe islamin brenda. Dhe kjo është ajo e gjitha une për të cilën pata mundësi që të flasë pak më gjithësisht, por isha fokusuar drejt për të nxjerru në shesh atë për të cilën nuk është folur deri më sot. Ajo forma pan-islame e lidhe shqiptare të Prizrenit. Kuptohet ka dhe shumë për të folur në këtë pjesë, por shpresojmë një të ardhme të afërt në një përvjetor të tjetër dhe të përpiqemi të kyçemi në formë pak më detaje për t'i ofruar dëgjuesve tan, shikuesve tan, atë që është më mira. Ju faleminderit. Faleminderit edhe juve. Faleminderit juve. Është e vështirë me disa fjalë dhe me një prezantim kaq të modest të përmbledhësh këtë ngjarje historike madhore siç është lidha shqiptare e Prizrenit. Aq më tepër për arsyeën e thjeshtë që çdo njeri i cili sot në epokën e internetit ka dëshirë të lexoj diçka, të themi në internet, të njohë të vërtetën. Në momentin që ai mund të shkojë në Google, ja, ju që jeni kyçë mund të shkoni në Google, shtyp një lidhje shqiptare e Prizrenit ose lidha e Prizrenit dhe shihni imazhet që do të vet interneti do t'i propozojë, nuk do të gjeni asnjë nga dokumentat ose nga fotot ose ndoshta një maksimumi që neve kemi një orë që po i prezantojmë. Pra të regonë, si ka mundësi që manipulimit tjetë deri në këtë pikë, diçka nuk shkon. Si ka mundësi që edhe pse sot e kësaj dite, shqyqyrë Zotit, një pjesë e madhe historianëve e pranojnë, që të paktën simbolikisht bisedimet, kuvendimet janë bajtën në xhami, ku është dhe plaka, sigurisht, edhe sot e kësaj dite, ku shkojmë në internet, shofim atë shpinë e vogël, ku simbolikisht, si më thënë, është ngritur, të themi, është ngritur besa ose është mbajtur fjalimi ndoshta kryesor. Neve as foto nuk kemi të lidhë shqiptar prezent. Pra të
të ceremonisë, sepse sigurisht ka pasur një ceremoni përmbyllëse, patjetër, patjetër, por nuk disponon. Por siç e shpjeguam që në fillim, domethënë ajo shtëpia me gjithë bukurinë e vet, faktin që ka qenë pjesë e kompleksit të xhamisë së Baraklis, dhe fizikisht ajo nuk i mbante dot delegatët, mund të mbante vetëm 1-6 në 1-7. Pra duhet parë gjëra, duhet parë gjëra në mënyrë objektive patjetër, po në mënyrë pak më njerëzore dhe në mënyrë pak më racionale. Duke u përpjekur, siç e tha dhe ju, që ne si shqiptar të nderojmë vetveten dhe të nderojmë të shkuarën dhe historinë tonë. Momentin që ne nuk do nderojmë vetveten, nuk do ta nderojnë asnjë tan dhe aq më pak ato që nuk na duan të mirë. Qëllimi kryesor i lidhjes shqiptare Prizrenit ishte bashkimi i ose përbashkimi i vilajeteve shqiptare, të cilat shkonin deri në Bosnjë atko. Pra 143 vite para, të parët tan, pra 6 breza para nesh, 7 breza para nesh, e kishin këtë vizion të bashkimit kombëtar, pra aty ku flitet shqip, qofshin musliman, qofshin të krishterë, sepse në atë kohë s'ka pas njerëz jo besimtar. Nuk ekzistonte si koncept, ndryshe nga sot, ku pjesa e madhe historianëve nuk besojnë fare. Kjo është tjetër tematik. Ky është paradoksi, pra. Ne po flasim për një periudhë ku gjithë njerëzit besonin para si nga fetë. Dhe sot flasin njerëz që nuk kanë asnjë besim. Kjo është një parantezë, ndoshta do bëjmë një bisedë tjetër për këtë pikë. Pra po flasim të themi më tepër nga ana intelektuale dhe nga ana historike, më sa njohim ne. Qëllimi i lidhjes dhe sot e kësaj dite, pra 143 vite më pas, nuk është plotësuar. Totalisht nuk është plotësuar. Ne akoma sot jemi të ndarë në 4-5 shtete në Ballkan. Dhe për fat keq kemi një shekuj, dhe sidomos to 30 vitet e fundit, që ajkën e trurit ton e largojmë nga trojet tona dhe nuk dim t'i mbajmë njerëzit që kanë vlerë të punojnë për interesin e kombit ton. Pra qëllimi përmbyllës i lidhjes shqiptare të Prizrenit akoma nuk ka filluar. Pra ato kanë qenë aq vizionar sa kanë hapur një dritare të cilën ne sot akoma nuk e kemi hapur. Vështojmë ne të mbyllim. Ne vetë e kemi mbyllur. Ne vetë vazhdojmë të mbyllim. Ne vetë vazhdojmë të reduktojmë lidhjen e Prizrenit. Vetëm të themi një dimension folklorik nacionalist, në? Si ato pikturat që janë bërë kohën e verit me lidhjen shqiptare, kur një pjesë e delegatëve ku nuk kanë qenë as prezent aty. Dhe dhe më thonë ajo, ai folklorizmi shqiptar, i si nuk përkon as me realitetin tonë, për nuk të përkon dhe ajo që ju keni shumë drejt dhe që më pikon shpirt në zemër, që nuk përkon as me detyrën që kemi ne nga ana morale për t'i lënë brezit ri një test, një dëshmi, një dokument, një reflektim, i cili shkon për te propagandave të shteteve tona, i cili shkon për te kornizave dhe për te njerëzit që paguhen nga akademi, të cilat mund të quhen shqiptare, po në rastin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, shumë pak ose as pak flasin dhe bëjnë. Dhe kur flasin, nuk flasin duke u bazuar në vendimet që t'i lexojmë 1, 2, 3 siç e lexuam vendimet e lidhjes të Prizrenit. Tjetër gjë, ndoshta kjo mund të jetë refleksioni im i fundit për sot, është që minimalisht siç e tha ju profesor Bujanin, data 10 qershor do të jetë minimalisht një ditë feste dhe një ditë përkujtimi kombëtar i gjithë kombit shqiptar. Ndoshta mund të jetë data që simbolikisht më shumë se çdo datë e mbledh kombin shqiptar, sepse është momenti ku shqiptarët akoma nuk janë të pushtuar nga fqinjët si shu pushtuar në 1912, ata kanë mundësi jo vetëm që të ekzistojnë si shtetë kom, i cili do të formohet, sigurisht, si shu formua Serbia, si shu formua Malizi, si shu duku formuar Bulgaria, Rumania dhe më vonë Greqia, por, bitë gjitha, shqiptarët në ato periudhë na japin neve shembull si se neve duhet të bashkohemi sot. Dhe fakti që kjo ditë mund të shërbejë si një ditë reflektimi është dhe një ndër pikat e dokumentit që lexuam pak më parë, i cili tregon që ushtritë shqiptare, të cilat do të shkojnë deri në Bosnjë, jo vetëm që do të mbrojnë Trojet ku jetojnë shqiptarët, po do të sulmojnë dhe fuqitë ballkanike grabitçare për të rimarë tokat të cilat ato i kishin marrë. Pra shqiptarët asaj periudhe, jo vetëm që e konsiderojnë veten si mbrojtës të vatanit,
fatdinit dhe imanit, si shu tha në vendimet e Karnames, por ato e shohin vetën dhe si fuqi ushtarakisht dhe politikisht dhe diplomatikisht dhe këtu shroni dhe i familjes Frashëri, e cila nga ana diplomatike bën një lobim të jashtëzakonshëm në Europë për interesin e shqiptarëve dhe në Stamboll sigurisht, sepse vetë Abdul Frashi misionohet nga Sultan Abdul Hamidi, na kanë të njëjtin emër, për të hapur, si më thënë, projektin e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Shqiptarët jo vetëm që duan të mbretërohen, po kanë synim dhe të themi kanë synim për të shkuar përtej asaj që është e mundshme. Ajo që sot neve na duket e pamundur, atko ka qenë e mundur, të paktën në vizionin e tyre. Dhe ky është një ndër inspirimet që neve nuk duhet të kemi frikë. Në momentin që neve mendojmë që jemi me të drejtën tonë, që jemi në tokën tonë, të cilën na kanë trashëguar të parët, kemi besimin në Zot, pra gjithë rregullat fetare, morale, etike, ekonomike, sociale, të cilat na japin neve shpalljet dhe besimet tona, ne si çdo kom tjetër, si çdo popull tjetër, kemi drejtën tonë të ekzistojmë dhe kemi drejtën tonë të kemi lumturinë tonë. Dhe për ta përmbyllur, lidha shqiptare Prizrenit mua më emocionon dy fish, sepse Zoti ka bërë që kam lindur fiks një shekull mbas ditës të themi të fillimit të punimeve, ose dy ditë e një shekull më vonë. Dhe kur kam qenë në Prizren për herë të parë, aty e kam kuptuar që ai regjim mizor, komunist, diktatorial, neve jo vetëm që na varfëroi ekonomikisht, shpirtërisht, intelektualisht, por mbi gjitha na shkëputi nga ajka e kombit ton, e cila gjendet dhe sot e kësaj dite për te kufive të Shqipërisë ose të Republikës së Shqipërisë. I ftoj të gjithë shqiptarët, ato që akoma nuk kanë qenë në Prizren, po besoj se pjesa e madhe kanë qenë, të shkojnë, ta shohin vetë kompleksin e Barakit Xhamis, ta shohin vetë vizualisht dhe të hynë ato ambiente ku njeriu kur hyn djen peshën e historisë, djen emocionin të parëve tan, të cilët kanë shkuar, kanë dhënë, atë shqiptarët e kanë financuar lidhjen e Prizrenit. Nuk e kanë financuar turqët lidhjen e Prizrenit. Shqiptarët në parë dhe tyre kanë buajtur, siç e tha dy profesor Bujamin, kanë qenë një koqir të delegatëve që vinin nga Troje, të vijnë atë periudhë nga jugu Shqipërisë deri në Prizren ose edhe nga Shkodra, ishin disa ditë udhtim shumë të vështirë. Të vije nga Bosnia deri në Prizren ishte një udhtim shumë i gjatë dhe shumë i vështirë. Dhe sot me makina dhe me rrugë të themi më të mira shumë i gjatë, sepse janë male. Pra shqiptarët kanë sakrifikuar në të gjitha drejtimet për të na hapur neve një dritare shpresë për të ardhmen. Dhe detyra jon minimalisht morale dhe shpirtërore është që të nderojmë amanetin e të parëve tan, të nderojmë të burrat të mëdhenj, të vizitojmë këto momente dhe këto vende historike të kombit ton, dhe pse jo, lidha shqiptare e Prizrenit të bëhet si një platformë reflektimi i mbar shqiptarëve kudo që janë, nëse duan, aty ku ka Zot, ku ne i themi Shqip bukus buk, kripës krip, tokës tokë dhe qilë qilë, të bashkohen me njëri tjetrin, ta duam më shumë njëri tjetrin, ta duam më shumë historinë tonë dhe të përpiqemi për një ardhmë më të mirë për ne dhe për fëmijët dhe brezat që do të vinë. Përshëndetje. Na emocionove sinqerisht me këto pjesë të cilët i ndajte me ne ndëruar Eris. Unë nuk kam për të shtuar më shumë se sa të gjithë shqiptarëve kudo që gjenden në territoret etnike tona. Që them gëzuar datën më të rëndësishme dhe qershori, i cili ishte dita ku i mblodhi nga të gjitha vendet, krainat e saj, të gjithë shqiptarët. Dhe unë nuk do të zgjas më shumë, vetëm se do të përmendi në një nga fjalimet të gjithë delegatët që folën. Një nga ato fjalë nga delegatët ishte edhe Abdul Frashi që tha do të saksoj fiks atë që kështë thëmë. Qëllimi i kuvendit është që të apresim hovin armiqve, të pashpirt duke lidhur besën shqiptare dhe duke u betuar që t'i mbrojmë me gjak Trojat që në kanë lënë stërgjyshërit dhe gjyshërit tanë. Kjo nën kupton që ata kishin lidhur një besë
që çfarëdo që të jetë, çfarëdo që të ndodh, ata ishin jetimët të cilët, ashtu si ishte edhe Adulamiti jetimi i Palestinës, apo viktime pare Palestinës, edhe ne ishim viktimët e Balkanit të cilën ne e lajtëm me gjak edhe mbrojtëm atë Shqiprin që i kemi sot. Edhe pse realisht një shekull pas, ne përsëri bashkohemi ashtu mënyrën e platformës Zoom, bashkohemi Tetov, Tiran, pse jo Prizren, edhe gjitha ato vendet troje etnike, me një farforme ne e kemi bashkuar Shqiprin edhe këtu. Dhe kjo na sjellat kënaqësinë dhe privilegjin të flasësh për lidhjen shqiptare të Prizrenit, nën kupton dashuri së pari dhe nën kupton që atë që do dhe përmend dhe dëshiron që gjithmonë të ngrisish vlerat e saj. Dhe s'ka më kënaqësi si unë si historian nga më të doptit nga të gjithë të flasë për lidhën shqiptare të Prizrenit, sepse e gjej vetë vetën, e gjej identitetin tim, i gjej ata farat të cilët i këshin mbjellur, dikur, ata patriot, ata bura, ata gratë të cilët kishin shërbjur në mënyrën shumë njërzore dhe me ndërgjegje me sinceritet. Falë atyre ne kemi këta vendet të cilët i kemi sot. Dhe për të përfunduar më në fund, edhe njëherë ju them gëzuar dhe qershorin e vitit 1878, edhe vërtet është një fest e madhe mbarkombëtare, për të cilën ne duhet të përkujtojmë mënyrën sa më masovike dhe sa më dinjitoze. Ju falënderit shumë, ishte kënaqësi pjesëmarrja ime në mesin tuaj. Falënderit dhe juve, dhe njëherë gëzuar vit qershorin, motë më mirë, dhe do zoti një ditë me 10 qershorin me Shqipërinë e Bashkuar dhe mbi të gjitha me shqiptarët të koshent për të shkuarën tonë, respekt për të parët tonë, për historinë tonë dhe dëshirë për një tarë më të mirë për ne dhe për brezat që do vim. Dhe njëherë ju falenderoj nga zemra që ju përgjigjët ftesës time me kaq bujari. Dhe shpresoj dhe lutem Zotin që të gjithë ata që na dëgjuan i falenderojmë nga zemra për pjesëmarrjen e tyre dhe shpresojmë të këtë qenë një bisedë me sa më shumë hajër, me sa më shumë bereqet dhe me sa më shumë vlera dhe të na ndihmojë dhe neve për të përmirësuar vetveten dhe çdo gjë ndoshta që nuk e kemi thënë në mënyrë më të mirë. Kërkojmë diës dhe hallallin tuaj dhe do përpiqemi që të organizojmë në të ardhmen sa më shumë biseda të tilla për tematika të cilat ne i kemi për zemër. Për të përmbledhur trojët shqiptare të paktën në mjetet virtuale. I ndëruar Endis, ne kemi lidhur besën në lidhën shqiptare të Prizrenit dhe ne po vazhdojmë besën edhe nga pasardhësit tanë. Kështu që shtërgjishit tanë na kanë sugjeruar që ne kemi një besë edhe atë duhet ta kultivojmë njëri me tjetrin e të themi se vërtet është krenari të qemi shqiptarë. Amin, amin. Me besa besë, jurojmë natën e mirë. Dhe takohemi për bisedita të tilla.